Arsyet pse farat e linit duhen shtypur para ngrënies. Mund të keni lexuar që farat e vogla të linit janë një paketë fuqishme me vlera ushqimore. Por cila është mënyra më e mirë për t'i përthitur të plota këto vlera? Farat e linit janë si një fabrikë e vogël ushqyese për organizmin tonë. Ato përmbajnë një numër të lartë fibrash, antioksidantë, fitokimik, vitamina dhe minerale. Gjithashtu, janë të pasura me omega 3, që vjen nga burime bimore, i njohur ndryshe si acidi linoleik. Si mund t'i bëni pjesë të ushqimit tuaj të përditshëm këto fara? Mundësit janë të shumta. Por ja, disa të thjeshta dhe efikasja është që t'i shtoni në supat, salatat dhe ushqimet tuaja të shtypura ose të bluara. Arsyet pse? Farat e shtypura të linit janë lehtësisht më të tërheqshme. Farat e plota, në mjaft raste, mund të kalojnë në aparatin tretës pa u shpërbërë, që do të thotë që organizmi juaj nuk i ka përthithur të gjitha vlerat ushqyese. Madje farat e papjekura përmbajnë disa toksina që mund të kthehen në rrezik nëse konsumohen në sasi të mëdha. Pjekja apo gatimi i këtyre farave mundëson që helmet të shkatërrojnë plotësisht. Farat e shtypura përçojnë të gjithë paketën e vlerave. Përfitimet shëndetësore që sjell shtimi i farave në ushqimet e përditshme variojnë nga një metabolizëm më i shpejt deri tek përmirësime në presionin e gjakut, në kolesterol dhe nivelin e sheqerit në gjak. Ama ajo që është e sigurt dhe për ekspertët është që kanë një funksion përmirësues. Vitaminat dhe vaj me përmbajtje lini janë të limituara në vlera. Vërtet, vaj i farave të linit ka dëndësi më të madhe se sa farat e shtypura, por nuk përmban të gjitha vlerat ushqyese natyrore. Ndërsa vitaminat me përmbajtje lini zakonisht përmbajnë vetëm njërën prej tyre. Për shembull vetëm acidin linoleik duke e limituar përthithjen e plot të kësaj fare. Farat e shtypura të linit shtojnë shijen. Ju mund t'i jepni ushqimeve një shije të lehtë arore duke shtuar një lugë çaj me fara lini të shtypura në kosin e mëngjezit, lëngjet e frutave, brumin e petullave apo cilido gatim që dëshironi. Dhe po ju tregoj një sekret. Nëse doni të ruani shijen dhe vlerat ushqimore të farave të linit, vendosini në frigorifer të pashtypura dhe bluajini përpara përdorimit.